Tash, Ademi e jetoj sa jetoj në gjenet vetë. Kishtë nevoj më shështru me dikan Ademi. E kine po njëri sa do që i kotë mira, i gëzon, loj, loj, mirësi dhe begati, ka nevoj më shështru, se njëri u nësej që është i shështru. Në në men, me letë gjuda rabisht e njëri të dhëtë insan. Rën nga folja le unës, unë të dhëtë i shështruar. Nuk mund me i tunë veti. Ma dje, kur dojna me dënu dhe një njëri, me dënu, thuhet, fute me një ven, me një zyret vogër, edhe në bilë dërën, mos e le ma shështru me tjerë. Ky vlon, plas. Se natyrë është, ka nevoj më shështru. Edhe, qka ndodhi? Ta është krijimi i gruis Ademit, Hava a.s. Pas i përfundoj plasisht krijimi Ademit a.s. Allah i krijoj bashortën e ti, Havën. Havja nuk u krijua me njerë pas Ademit. Jo, Ademi jetoj një periudhë kohë krejtësisht i vetëm në xhenet, gjë e cila e bëre të ndjehej i vetmuar dhe i mërzitur. Një ditë, përderisa Ademi ishte duke fjetur në xhenet, Allah e krijoi Havën. Nga një brim e krahu të majtë të Ademit. Që çka nga e majtë? Është krijuar me Havë a.s. Me anë kësaj brinje, Allahu krijoi gruin e parë Havën a.s. Andaj Allahu e ka përmendur këtë në Kur'an, ku thotë ja ju nes, ittaqu rabbakum, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wa khalaqa minha zawjaha. O ju njerëz, keni frikë Zotin, i cili ju krijoi nga një person, nga Ademi a.s. Për atë krijoi bashort Havën. Edhe kështu, u shumua njerëzi në kabile, popuj dhe fise. Kur Ademi a.s. ishte duke flejtë, në gjumë, i dul gjumi, kur për befasin të ime dhe tjuve, kështu surprizë befasi, e gjeti gruën pranë ti. Minjë e pyti, tha, kush jeti? Ajo ju përgjë, tham, jam një grua. E Ademi sa me pyti, përse e kriju, thot? Tha të havja, që të gjesh preje të ku. A, me gjithë rati, se i mungoj ki ratia, komoditeti e Ademit e Lesram. Edhe më në men, buri për të cot me grujën, për ndyqe jo, me të doksan, vetëm Allah është tek, ne qivë dhëtë me qenë, dëmës më mërtu, për ndyqe kime pas nevoj, këtë nevoj nuk ta plëcon as kush, as parja, as saltanati, as luksuzi, as qefi, as kanja, për pos gruja. Edhe jo rasisht Allah e ka bo dhe me këta, bo njëri më i lumë tërë dhe më i rahatëshëm. Me laqët kër e ponë që Allah kështë i kryuar një krejës tjetër të njashme më Ademin, me nduan që me shtin pro Ademin. Me qaj din të emrat e gjithë shkaje, me laqët e pyten bi emrin e Havës. Hajtë të takit në, kush është kjo? Masi e di këtë emrat të Adem. Shtu që i thënë, si quat kjo? Ademi mi njëre ka ditë. Allah i ka inspiru, fa kjo është Hava. Gjë të cilin e kishtë mësuar Allahu Gjeleshanu. Me laqët më njëre pëtën tha, po pëse ka morë këtë emër, Ademi tha sepse është inkryuar nga diçka që ka shë gjallë. Se rabi që duhet hawa, diçka që ka shë gjallë, egzistuse, nuk është e vdeku, nuk është e pezullu. Për këtu e ka morë emër, edhe gruja është e gjallë. Në përmet e emër të i kuptoni konceptet e njerëzeve. Transmetoni ma muslimi është hadithin nga e Burera se për nga mirë Allah ka thonë, kush beson Allah dhe ditën e gjykimit, le të flasë mirë ose le të eshtë. Më pas të i vazhdojnë për nga mirë duke thonë, ju porositi të silni mirë me gratë, se ta shosh koncepti, bashkë pike mi të vëllë për Havën, ju porositi të silni mirë me gratë. Pas i gruja është kryuar nga një brinë e lakua dhe pjesë e më lakua e brinjës është maja e saj. Nëse të ndosh të drejtosh, ke për të thyjë. Nëse le ashtu si qështë, ka për të vazhduar e lakua. A që kjo të na nuk praktikohet, së dhe mos të shqiptari, që ka dhe oqë, po thonë e grujnë mos jenë mira, pëse si pas të e qështë duhet. Gruja vish me shkopë me nejtojnë, e këri po shqiptarë të na, dhe në vetëm me e shkopë. Ja, be, ka be alternativ tjerëve. Së dhe mos të na, ma në menë, o gjo mos u ba me grujnë i putë, se të merë na përkanë. E kushtë e imponoj këti dhejtë ju? A e me ty i cilë e kalon nanën e vetë, babën, vlajtë, motërë, shpijën, vatanin, ambienti, këtë kartët ti, ti tash me na përkanë. Pa nuk ka sen kjo me përbuzur.
për kanë, për muslimonë, ne në mesetarë, nuk i qojmë i bashku duhet, asë nuk i në përkami. Mënë me nëse feja i stëmë është gjithë për mes. Mesetaria artë, ku nuk i te kalonë, nuk janë si jehudët, asë si krishterët, mesetarë. Po, nuk ka fush të fejes, kime po se feja jonë është mesetarë prej dy ekstremeve, jehudëve edhe krishterëve. Po, një shembull, që një shembull. Gruja kur është me zakunet e saj, qoftë menstruacionin, qoftë leuninë që ka lindë fëmijë. Feja jonë, e dimi, kështë krishterë që ka bojë? Falë, jehudët. Jehudët e marën, qatë dhe që është gruja me zakunet e saj, përdore qojtë e shpjeve. Dhe sa të asërot, a i zgotë 6 ditë, a i zgotë 7 ditë, nëso leuninë, a, nësot 4 ditë. Po kjo nuk në nëshmi ma. Jehudët kështu e vëpojnë. Po. Po la tjetër ekstrem për bëllësoj krishterët. Kura me zakunët, të ka ato nuk e interesant. So nuk e në ndryshim. A është me zakunët, nuk është me zakunët, ata flejnë. Për thamë flejnë e kini parasysh. Audhu billa, krishterët. Tek në është mes. është me zakunët, nuk i qëmi të nauna. Në nëshmi më është. Se ti do më mamë, për shka e mergrujën, veç për me shfridzua, po kjo është marë dhe turbë, kjo është nivelli ullë, jo rej, po të një të ku nuk bojmë asë tjerë, jo rej, po nuk i afrojmi në atë periudën kër i ka zakone. Që sa mesë, mesataria, edhe nuk ka sen majmë i se mesë, më në me, gjdo sen, më në shemë dhe të rëgova, gjdo sen, namaz, një badet, në punë të dunjas, në punë të ekonomike, mesataria është, edhe kjo është mesataria. A shëtë që të për nga mirë Allah, gruja shkryu nga brini. Që ku ki brinin? Hajde, mëshoj. Mëshoj për ashe shenin vetës tanë. Për dhe nuk e le, po banë edhe ushtrime, pasere, për trupin. Kështu është vepron mes me grujën. Ma ti për nga mirë Allah, për se më ndruji, prej mesajve, prosive të fundit ka qenë gratë, gratë. Edhe ato që e kini, në mpron, qofë punëtorin apo qirakin. Se të ka dhënë dikush rrotë tyje, se ka dhënë me shkel, po më kujdes. Po, natyra gruas është e tillë, shpeshherë hudheqet nga ndjenjat dhe jo arsia. Edhe kjo është argument, se gruaja gjithmonë e mund emocione gruaja. Nërsa burri, mashkulli, me logjikë dhe me arsye. Nëse mundohesh me rreg, me rrok, me ndryshu sjelljet, të cilët burojnë nga emocionet, ki për të dështu me gruajën. Po gruja do të bëjë në fakt mesatarie. Ande në shumë hadithe të sakta thuhet se gruaja e Ibrahimit, Sarja, ka qenë femra më e bukur në botë. Por sipas Havës, gruaja e Ademit është më e bukur. Se ka qenë gruaja e parë. Gjithmonë e para është më e mirë, po. Modeli i parë, ato që vijnë seriale ato nuk janë të mira. Ashtu ashtu. Edhe logjika që ndosh e pranon dashë kapshme. Ande Havja është gruaja e parë. Modeli, çirt nuk janë, andaj Havja është gruja më e parë, madje edhe Ademi është burri më i bukur se Jusufi. Se Jusufi ka qenë i bukur. Jusufi ka pasur gjysmën e bukurisë. Vezvesat e shejtanit. Ademi alayhis salam dhe gruaja e tij Havja jetonin në xhenet. Sipas urdhve të Allahut xhaleshanu. Tere këtu, që të moment, tek i moment, më në moment. Nuk është thënë urdhër e Allahut asnjëherë. Nuk është bërë gjuna Allahut. Pit tash fillohet më bajnë më katë i gjunaj, edhe mani mi, ku shë kuptojnë që ta mirë me dhomendje, e merë vese zënafila gjunaj e ku që ndrat. Ku është aja burimi, ku është aja thelbi gjunave, që njerëzit bajnë më katë i gjunave, ku ndështërnë Allahun Gjeleshanu. Allahun në Kuran, lidhur me këta tha, o kuna ja Adem, usku ente u zogjek, i tha në gjenet, o Adem, ti dhe grejote, banu në gjenet, rrinë atë, o kule min he ragaden, edhe hani, shka po shini parasyve, hanu, konsumoni, sa të kemi qërë, shka ja ka merak dëshira, oreksi, apetiti, fishë mos jafra njënës, qasaj, mos ga vëm jafra. Po shetani që ati i bani, e i thotë dukush për juve, o gjo, që shbë e mashtroj me në gjenebe e ka mashtrua, këtë mi ka pas halal fishë njënës, pse asë për të mashtru shetani i ty sada, sa prej popullatëve të muslimanëve që zotrojnë kanë duqana dhe kanë objekte, kanë supermarkete, kitë artiklat i kanë halal, shkone e mush me duan ose me alkohol. 500 artikla halal, qumështi halal, jogurti halal,
mjartë halal, haja shalal, pia, voj e kitë, shko në ka përli me duan. Kështu dhe ademin e mashtroj. E Allah ka mësja pra. E në gjenet, ademin dhe avja, kishën të siguruat gjithka. Ka pas kreç, ko shma interesant. Pa lodhje, pa mundim. Qënë të fillim, Allah ja ka tregu ademin. I ka tregu, ja ka hapë sytë me zarë. Adem, armiku, dushmani, hasmiot o shejtani. Rrujëm është të zere shejtani nga gjeneti. Kujdesu. A? Të cilën e ka etikutu Allahu si armik dhe dushman. Kjo ishte që, pa, që para se shejtani të fillojmë i bove zvese, që e pja të reqvrejtën. Edhe në e thëmi, edhe bove e të reqvrejtën e vlatë, dhe vlatë. I të dojmë co ka? Kujdesu. Rrujëm është është në mato. Mos gabatje me shku. A? E para le imran. Dhe e se nuk vjen alarmët e rezikshëm. Po mirë njëri ju ashtë e. E për të është një që ditëshëm. Pas të i tha mua dhe të të dhejnë kuram në sutul mërjem. O adem, me të vërtet që kjoj është armiku dhe i gruestane, edhe ty dhe gruestane, që tonë. Pra ndaj, mos e lidit ju të zirë kurësës nga gjeneti, e pas taj, keni me vujt në mjerim, gjena të vujt sot na, dy një, se e këshmi pas na vendin, se vatoni unë është në gjenet, o gjemot, vatoni unë është në gjenet, nëse kena, ne nda këtu u tha, pra ta kena lodhje, kena mëzije, kena brengë këtë dy një, me gjithë mira që e këzojna, fysh kur ta mënoj se kemi ndrujet, ba diavol mu. Si avlen me investu dhe me punu. Smuje, kushti e? Paspore nuk të ikë smuje. Mërzijet dhe brenga. E në gjenet nuk ka smuje, nuk ka brenga, nuk ka lodhje, nuk ka pleqri. Nuk ka dhe fundit vdekje, s'ka ma vdekje. Andaj Allah ja të reqe vreken. Kujdesu ta, pra, ata që na thuan se njëri i parë është i pambulluar, brele Allah ka përmin kuronat, ruju, adem, se ka më të përzon për gjenetit, shejtani, edhe kemi koni mjerun, këtu nuk do të betësh kur i uritur e as i zhveshur, edhe nuk do të kesh etje dhe vap, interesant, kur s'ka vapa në gjenet, s'ka në zetë atje, e as punt, e as i zhveshur, kur as i uritur, një gotë, një gotë ujë me pinë nga bazin të rësullohi në gjenet, kur s'ka petja, a në pse, se artikull në gjenet kanë përmase tjera, aty ju nuk ju s'ka do në fati, nuk mikën se indet, këtu, a në pse mykën, se ambjendi që është në dunion, në univers, ashtu është i përkoshëm, e mykë, patëgjanin, pëmën, perimet, bachet, krej, që ashtu është natyra, a atje, jenë elementet tjera, andaj nuk mykën. Pra, ata që në thunë se njëri i parë, ishte i pambulluar, dhe më dhëllon filloj të ndullot, nuk është aspak e vërtej, se Zotë i kishte veshur njerëzit e parë në gjenet, ashtu se që mëson të vishet, pasi të vendosët në to, o bita ademit, Allah ka thënë kuram, në i këna ndërguar roba që të ambulon e vendet e turfme, edhe i këna ba mbulim për zbukërin dhe stolisje, por dini se petku i dëvëshmëris është petku më i mirë veshja. Ademi dhe shoqja nuk e njën e lakërëcim që kur u kryuon, kër e kanë kryu, kanë qenë veshër ato, me teshër. Ibni Gjeriri dhe shumë djetar tjetë kanë transmitu sa Ebu Musa Shariu, kur Allah Gjereshone ka zbrit ademi, nga gjenit e tuk, jam mësoj të gjithë zanatë. Kur ademi zbriti në vend në tokë, ishte i dytu, i veshur në roba dhe i njohësi të gjithë zanatë dhe themeltare. E ka pregadit, pasëm e zbrit, jam sot gjanët, bile thuët në islam, Allah o parëse më të që belan, të që në sprovë, durimin, sabrin. Pa isë me diçka tjera, pas të të që në tha, që mu kanë i pre, para pregadit dorë. Aja që në mësoj se njerëzit e parje tonin pa roba mbi turp, mbi trup, nuk është sa, bilefisat afrikane dhe disa vendeve të tjera që bëjnë një jetë primitive, duke mos bajtë roba mbi trup, kanë devijuar nga natyra e pasër me të cilën Allah ka krijuar fillimisht njerëzit. Në xhenet, Ademi dhe Hava do të ndjenin as etje, e as vapë s'ka me ndje. Ata jetonin në kushte jetese lukse, po lodhur dhe po munduar. Qështu është xheneti? Vezveset dhe tundimet e shejtanit. Ta shpillojnë vezveset. Vezveset dhe tundimet e shejtanit, Allah i ka përmend disa herë në Kur'an. Shejtani nuk banonte në xhenet, por u lejua nga Allahu që të hyjë dhe t'i bëjë vezvese Ademit. Shejtani filloi ta josh dhe t'ia tregu për një pemë që i tha Allahu mos e ha, ky çati pa ke vezvese. Dorsa Ademi tha, dorsa Ademi ne i tha, "O Adem, bano ti dhe bashkëshorta jote në xhenet, hani çka dëshironi, por mos i afroni kësaj pemës që të bëhesh zullumçor dhe keqbërës." A ju thoshtë se pejma që ka ndëllur Allah, është pejma për jetesës dhe pushtetit. Që ku është poeta, ku ishtin dhe botë gjuna shejtoni Ademit? Adem, Allah i ka thonë, mësë më nga shatë pejmën, a më të qëfar shka shë e pejma?
ha, aja pejma është e përhetshëm, nëse ha, kur së vdekë, edhe kene pas pushtet. Po sota nuk ndodhë që kjo ha. Shetoni që shmanë vezvesit, shetoni. Je i martum, e kini qojnë të shpia, ato shetoni. Kshereve se kjo nuk ka se kushtaj të shpia. Kshereve. Shetoni ka përvojt ma me vlesat të ndashën. Thotë Allah i për vezves, alimu i shetoni. E shetoni i boni i vezvesit për shpëriti. Për të zbulur pjesët të turshme, të mbulurat të trupit, dhe tha, zotë jua ju a ka ndolur kërpim, vetëm që të mos boni me laqe dhe pat vdekshëm. Fjallë ju se be, nuk e vërtet, pa që është të thotaj? Allah i për ka ndalur edhe mëse, nëse hatë ti këtë pejman, ki bubo me laqe pat vdekshëm. Ma mirë haja, qëllimi shetonit ishte, që ta qojtë drejtë gjunaj, me thi urdhën Allahut, dhe ti zbuloj pjesët e turshme, të cilat atere kishin mbuluar ademin. Veç joshjes dhe tundit dhe vezvezet për pushtet dhe për jetis, shetoni filloj të dupetu dhe tja tregu të vërtetën, shka me keqe, edhe të mashtron, edhe të vezvezet ban, edhe të tërheq të ban tamën, shka është për interesant, ban beje. Sa për njerëzë dreqë, që ka i kini apër njerëzë shetan dreqë, dhe se të mashtron edhe ban beje. Shetoni beje ka bo, wa kaseme huma, inni lekuma, lebin e nësin, po ju baj beje, thot shetoni. Pasha Allah, ju baj beje, beton, dhët, se une për juve jam nësatëgji, jam këshilta, unë ju baj nësjatë fjartë mira, audhu billah, beje ka bo, nëmër të Allah, e qëfar mund të ndronë të më shumë, se të jetoj në gjenet ademi, e shka me josh ademin, shka kish, a kish diska që mungoj ke gjenetit, që me mara ta, po kusha që mungoj ke ademin, asë një sen një ku mungoj ke, për dhe neve, në ndolla, sa njerëz e bin kurthet këshijave, pse e bani bikit krim kjeve, për shka ju desht kjeve, po gruje po, e vlat po, shpi po, ker po, duqoni po, pun po, me shtet po, po pse me bani këta të? Shka i mungoj kje, po da ademi si mungoj kje, po shajtoni është betu, sa i ka me shkun zjarën, më skuje vetë, ta marrë dhe dikan në mezveti, se si shkuat vetë, a nuk ishte gjithka që ka të shëron të ademi në gjenet, a nuk jeton të në luks dhe i rrethuar nga gjitha të të migrat, përse lakmoj edhe diqka të cilin ja kishte ndaluar Allahu. Në qasën ku ata handren nga pema ndaluar, e thynë urën Allahu. U shdukon rrubat që i kishte veshur dhe befasisht u shfaq lakureq. Kone bani gjunajnë, ju largun më teshat. Po, Allah ka përmin kuran, pas i shjuan frytin, atiri i zbuluan vendet të turshme në sutër Arafat Allahu. Pas i ndohër kjo, ademi dhe havja u e turp. Natyre njëri të uren në lakurëcim dhe nuk ditë ratë. E ki po, pa lesë mëkone dhe pa familjes, nëse e pa robën e trupë, vjenë marë. E kure panë se robët që i mbëlloshin një shdukën, si ademi dhe hava, filluan të mbëlluan me gjethe të pejmësh të gjenetit. Po, ka përmen kuran Allah, dhe unisën të mbëlluan me gjethe të gjenetit në sunë Araf. Ademi sem nuk e përmbajti vetën. Nga jo, dhe shandolli, filloj me ikë. Duke vrapuar, këtë mbërët në gjenet me ikë. Me një hadith thuët, se kur Ademi, a.s. fillojt me vrapu me ikë, Allah e thirë tha, o Adem, apo ikë nga una, Ademi ju përgjë tha, o Zotë, po merë zorë për ateje, po më vjenë zorë. Zorë shumë aspekte, edhe pa robën të rupële kërëci, dhe dyta, gjithatë mira i këzojke, u mashtru nga shejtani për një pejme. E para që hëngri nga pejme të ishte, thuët se para që e ka hëngri nga qenë hava. Ka debatit djetartë, ku që ka pas fajt i pare. Beletena, o gjadorë, ku kanë tregu se hava ka bo, ka njerë e kanë keshpërdur këtë fetfaën pleçtë. A, ju i kini gjithë mund, ju i kini zanafinën dhe të keqës, buri grujës. Po shë e vërtit se, hava thuët e pare ka hëngri këtë pejme. Qëfar pejme? Nuk dirë, se Allah se ka përmenjë. Nga por israelatë përmenë dikushtat molla, dikushtat diçka tjetër, po nuk kërë se që ka qene e pëmër që ka hangër, që ka mashtun. E para që ka hangër nga pëmër ishte havja. Dhe jo ishte e që ka nëziti ademin që dhaj të i bashkohat në këtë vepër. Kjo përmenë dhe me një hadith të sa, që ka përmenë Imam Buhariu, se pas të cetë për nga mërë Allah ka thonë, nëse nuk do të ishte havja, asë të pëmër nuk do të bënd të hile burin e sa. Pa e ka qena jam motivusje që ka bëki gabimin edhe e përcjën dhe të rashiguen dhe gratira që jam ushin minin burave. Sa kërësat jam ushin minin burave? Ha? Që e ban gruja burë? Do që qanë? Kjerë janë të ba darësën muzikë, vetëm të si që qanë. Tja la traditën e vetër.
Ky do më mojtë si burat, jo si bëhet pa kulturë, edhe e mu shmenin këja ngrate. Qugë më sëndoj për qerdheve, më sëndoj për se dhe deli aziz për barave, edhe gruja më shmenin. E këte kam duqum shumë herë, kur ca thoi dëna, valla s'kam deshë. Pa hecë se kësaj më shmenin. Pa e burë të ja gruja është burë. Normal të e du në folë, më koordinu dhe me grujën, ama fjallë e fundit e ka burë. Gruja shumit që në rastëve e mashtron dhe e divjën dhe burim. Po, nëse nuk do të ishte havja, Ademi nuk do të kishte ngrën nga këtë pemë të ndaluar. Pas i kishte ngrën nga pemë të ndaluar, Allah u fletë Ademi dhe Hava. Ska i thot? Edhe Allah i thirë. Edhe shka thot? A nuk jo ka shë ndaluar këtë pemë, o Ademi dhe Hava? A nuk ju pa ta thalë më herët? Kujdes! Kujdes se shejtani është vërtet armik i juaj i hapën. A shi qara, shap të zirë. Nuk ojmë shefë. Volë, si do të ragon të Ademi dhe Havja? Mos do të sitëshin si shejtan, duke këm gullur me atë kryenjacin e tyre, jo, ata nuk do të ragojnë si shejtoni, por do të pranojnë gjunojnë që e kanë ba me fjale. Njëri ju ban gabim, edhe kemi thonë se në nga latyre njëri ju ban gabimi, ban lëshime. Kur s'kemi qenë me la që asë një ditë? Në kena epshe, kena kane, se se për neve lakmon një shka. Dhe një pare, dhe një pushtet, dhe një se, mas lakmijës dhe nuk ka pare, ban gjuna, ban zubon. Mirë po, sikur që ka ba demi gjunojnë, mi njerës ka vazhdu me kryenjaci, që vequ i natin me Allah, jo. Mi njerë e thë një fjallë pëndimit, Rabbena, dhalemna anfusena, wa illem të gëthir lana, wa të arhamna, lene kunen në minë lëkhasirin. O Zotë, e murë vesh, s'ka puna. Në i bënëm zullon për drejtësi vetës. O Zotë, nëse nuk në falti, edhe nëse nuk në mëshiron, në kire me hub, kire me dështu. Kështu të me qenë moto e jona. Bojmë i gabimi me sytë dhe një haram, ose me goj, ose me dorë, ose me qka. Ban, po e ta nuk qëdo të gabimi, vazhdushmërije në gabim, insistimi në gabim, mos me u pendu që kjo është që qërtu është gënë Allah. Jo pëse ki po gabim. Se ka thonë për nga mire Allah, se Allah Gjereshanu ka thonë, nëse njerëzit biri Ademit nuk ishte me po kukus gjënoje, e kisha shkatru e hela qatë popullat, kisha pu një shoqëri tjetër njerëz që kishin bo gjënoje, mirë po kishin li falje për Allah Gjereshanu. Që që kjo është, se gabim e bojme dhe na, mirë po jo me vazhdu, jo me që i nati, jo me arsitu gabimin, valas kisha rukë dole, hiqë më sluj, Allah i falje, Allah i ma falje, o zotë bëj stikfar më njerë, që kjo kërkot, jo me vazhdu edhe, me arsitu gabimin ta. Jo, ata e pa të në thonë kitë lutje, dhe kjo është moto besëmdojnë, si blisht e ashtu edhe Ademi, e thinë urdhën Allah, por dallimi që ndronë se Ademi, u pendua dhe kërkoj falje, kurse Iblisi vazhdoj me arogancën e ti, djetarët musliman thonë, nuk ka gjunaj të randa, nëse pason me istikfar. Mërmen, gjunaj ma, nuk logaritë të gjuna, nëse ma sasoj, ba me istikfar. Estakfirullatu milik, o zotë mi falë gjunaj, kjo fshije. Nërsa, shejtani shka, nuk pendu, që kjo është dalimi, më në menë, bile, shejtoni e ka bo gjunojnë në bas të mendjemësijës, Ademi ka bo gjunojnë në bas të epshit. Gjdo gjunojnë shka bo nga epshit, ka gjasa dhe shpresët majë se Allah e falë. Gjdo gjunojnë shka bo me pretekst mendjemësijës, nuk e falë Allah. E për më në ndërsë, ka thonë për nga mirë Allah, nuk e në gjenet a njëri cili ka lëzëm e ti në grimës mendjemësije. Nuk e në gjenet. Në grimës mendjemësije kibën, mendjemësije. Gjenetë nuk pranohë me një malë. Me një malësia të kanë vetëm Allahot. Allah i ka dy petka, dy veshje. E ka madhërimin edhe me një malësia. To dy qona, kush luftonë, bërë rival me Allahon, Allah i ka të në hedhën zjarë. Se ka dhënë kukunë të tamë. Allah i ka haku për me një malë. Se ka kriju qi, tukët, univers, dilin, hanën, gjinë, njerëgjën, melacët, detrat, ujrat, ushimet, frytët, këj ka hije. Ti që ki pasi njëri. Qa ki kriju mërte që mu bëmë me ndje ma? Andaj, qdo gjuna që ka bëmë nga epshin, nga kanja, shpresët e përnojë se Allah ja falë. Qdo gjuna që ka bëmë nga me ndje malësia, janë të rëzikshën. Vendosëm tokë. Tash, Allah i përzenë e tokë. Edhe pëse ishim koku ullër dhe penduar, për ata që e kanë bëmë, duhet pa tjetër me moni qëndrim. Si ishte mundër që para një sprove ka që të letë të dërzohet edhe të shkojnë pas epshëve. Edhe Allah tha, kale e hbitu ba'dukum, li ba'din adu, o lëkun fil ardi mustakarrun, o me taun ilahin. E Allah i kure banket gavin tha, zrip një poshtë. Tok, kjo argument se ka një tunë gjenet.
se xheneti është nartë, në qilë. Edhe ka thonë zdrepni në tokë, ba'a duku mu ba'a, kini nukon armis njëre qetrit ma, kini një tu në tokë, deri një kod saktuar, dhe sa bot kiameti. Edhe sot nejna, e rezultati asaj.